got rosé. Të pim një got rosé. Në një got rosé. Në një got rosé. Dy gota rosé. Një got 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 rosé. Në një got rosé. Një got rosé. Me një got rosé. Në një got rosé me Roza Merati. Përshëndetje mish, jemi në pasditen time të një gotë roze. Sot jam në studio me një personazh që shkallët e televizionit i kanë gjetur që në moshë të vogël e për të mos u ndal asnjëherë prej tyre. Vajza që kemi parë pothuajse në të gjitha formatet televizive. Vajza që di të bëj gazetaren, prezantuesen, por edhe regjizoren. Vajza që e karakterizon busjeshja e bukur dhe shumë e ëmbël. Vajza që profesionalitetin e ka armën e saj më të fortë. Vajza që punës nuk i ka thënë kurrë jo. Vajza me karakter të fortë dhe atë dëshirën për të provuar çdo lloj gjëje të re që i ofron jo vetëm ekrani, por edhe jeta. Jam sot në studio, zonja e zotri, me Suela Demiri. Faleminderit Suela, mirë se erdhe në një gotë roze. Faleminderit Rozi, faleminderit për këtë prezantim kaq të bukur. Po shikoj atë pyesja, kush kjo vajza tani? Kjo vajza është përballë meje në një gotë roze për të kaluar 45 minuta, një pasdite të këndshme për gjithë ata që na ndjekin. Faleminderit për ftesën dhe që tani u ndjeva shumë mirë pritur. Më vjen mirë. Unë sa herë të shoh, më kalojnë përpara syve formate televizive, të cilat ti ke prezantuar. Dhe doja të dija, a e kishe menduar ndonjëherë si do të ishe ti nëse nuk do të ishe kjo që je sot? Unë do të thuash nëse nuk do kisha këtë profesion. Sigurisht. Po, këtë profesion. Duke qenë se jam një njeri shumë energjik, që nuk dorëzohet, që i merr gjërat me optimizëm, them që do isha shumë mirë në çfarëdo lloj profesioni që do kisha zgjedhur, mjaft që mos isha bërë fizikante për shembull, se sepse vetëm ta jo. Në fizikë s'i kam patur punët asnjëherë. Jemi njësoj në të pikë. Po. Jemi njësoj. Për gjërat e tjera them që do ta kisha dashur çdo profesion që të bëja, pasi jeta duhet marr me dashuri. Sigurisht. Kështu që ti ke patur, besoj, një fëmijëri të bukur në qytetin tënd të lindjes, në formë zemre, qytetin e Korçës, ku ti nise hapat e para dhe drejt televizionit. Unë e di që në moshën 10 vjeçare ti ke patur atë kimin e parë me ekranin, do më flasësh pak për të? Ja, Suela e vogël, supri, ku e keni gjetur këtë foto? Këtu jam 7 vjeç apo nuk e ndryshuar shumë. S'ka ndryshuar shumë. Duhet jemi ose 7 ose 8. Mbas festës sabetares me shoqen time të ngushtë, e cila tani është në Amerikë, duhet të thënë që miqt na i ka marrë më së shumti emigracioni. Emigracioni, i ke pothuajse të gjithë largë. Familjen, të gjithë i kemi larg. Emigracioni na i ka marrë të gjithë. Dhe kjo është një dhimbje, them unë për të gjithë shqiptarët. Dhe do vazhdoj të bëhet akoma edhe më tepër plagë dhe dhimbje. Mendon që do vazhdoj akoma njerëzit largohen nga ta lënë Shqipërinë për disa arsye? Çdo ditë largohen për arsye nga më të ndryshmet, por largohen fatkeqësisht. Pse mendon që njerëzit e lënë, domethënë nuk e kthejnë më kokën pas në për të kthyer në qytetin e tyre? Për disa është puna, për disa të tjerë janë shërbimet, shkollat, shëndetësia, them unë. Ti e ke menduar ndonjëherë Suela të largohesh? Dhe përse ke dashur, nëse e ke menduar? Në fakt nuk e kam menduar asnjëherë seriozisht, sepse jam ndier shumë mirë. Për çfarë arsye thash që është puna jo e para, unë gjithmonë kam qenë duke bërë punën që kam dashur dhe përderisa kjo punë nuk më ka lënë, asun nuk e kam lënë Shqipërinë. Për këtë arsye them. Shumë njerëz largohen për këtë, sepse nuk bëjnë dot punën që duan ose nuk ndihen mirë aty ku janë duke punuar. Pastaj të tjerë largohen, siç thash, për një shkollë më të mirë për fëmijët e tyre ose për ambiente më të mira për fëmijët e tyre, për shëndetësi më të mirë. Im shoh që ka dashur ndonjëherë që të largohet, kurse unë jo, në fakt. I ke bërë vetes gjithmonë atë pyetjen, çfarë do të bëj unë po të shkoj ande? Po, jam ndier mirë në këtë profesion që kam patur, në këtë punë që kam patur këtu dhe jam ndier mirë, do të thonë nuk kam dashur të
ta lë këtë profesion, se të jemi realist, gazetar apo regjisor, nuk mund të shkosh të bësh në një vend tjetër ku nuk e ke nisur ta mësosh gjuhën e tyre që kur ke lindur, apo jo, duhet një tjetër nivel gjuhë, nivel akademik i përdorimit të gjuhës, madje edhe më shumë se aq, për të qenë gazetar apo regjisor, të themi të vërtetën. Ja bëj dhe unë pyetje vetes, çfarë do bëja unë nëse do të isha në një vend tjetër? Detyrimisht do duhet të ndrosh profesion. Dhe meqense e dua kaq shumë të profesion, dhe po ndrove kam... profesion, duhet të ndrosh dhe jetë, them unë. Është vërtet, duhet të ndryshosh veten. Është e vërtet. Do të shojmë një foto. Ti ishe vajza e vogël. Dhe je vajza e vogël e dy prindërve. Më falni, më duket se jam te Piranja, të këtë qumë. Jo, ne kemi gjatë këtu. Po e toni. Si ka qenë marrëdhënia me ta dhe sa e përkëdhelur je ndjerë ti nga ta? Kam qenë shumë e përkëdhelur, se unë kam qenë vajza e pestë e familjes. Sa, nga 5 vajza. Sa fëmijë jeni? 5. 5 vajza. 5 vajza. Nuk ke vëlla? Jo, nuk kam vëlla. Jemi 5 vajza dhe duke qenë e pesta me shumë diferencë nga gjithë të tjera, isha ajo që quajnë fëmia e pleqërisë, më thonë dhe lezeti shtëpisë. Lezeti shtëpisë. Dhe normalisht e kam qenë pafundësisht e përkëdhelur, si nga prindrit edhe motrat, sepse edhe me ato kam patur një diferencë shumë të madhe. Edhe me prindrit gjithashtu. Ke qenë preferuara e babit apo e mamit? E të dyve, pa diskutim. Dhe me thënë, e të dyve kam qenë shumë e preferuar. E ke parasysh ndërkohë që gjitha vajzat e tjera e ketë rritur, 17 vjeqe e poshtë, dhe me thënë. Unë isha bebi, sa gjë lezeqme dhe këndshme dhe bukur dhe qarë durate, është për prindrit të kesh një bebe të vogël në atë moshë, dhe me kur mund të ishin gjyshrit e mi. Pikërisht, fole pak për moshën, duke qenë se ti ishe fëmija i pestë, Po. Dhe unë doja të pyesja, mos babaj dhe mami tentuan për një djalë? E donin, si gjithë familjet shqiptare që gjithmonë, kur urojnë, thonë, hajde me një djalë. Po, për gjithmonë. Pa diskutim që ata, për derisa kanë shkuar drejt e pesa, ishin duke kërkuar, të jemi... Edhe të rritur të një djalë të vogël të shtëpi, si? Jo. I ke diskutuar me mami dhe babin, i ke pyetur, kur e mbërë në të vesh që isha vajzë? Si ishte reagimi juaj? Në atë kohë e merë vesh vetëm kur lindë, në atë kohë e merë vesh vetëm në momentin që lindë. Dhe mamë më ka dashur njësoj, sepse në fakt ishte një dëshira e saj. Ajo donte, pa diskutim edhe një fëmijë tjetër, qofti ishte vajzë, qofti ishte djalë, gjithmonë e thotë, më thonë edhe ka treguar atë, dhe ishte këmbgulja e saj, donte një tjetër. Nuk ishte rëndësi. Babi nuk ka ardhur në maternitet të shoh mamin, pasi mori vesh. Ja të kisha lindur. Por pastaj më deshi shumë, më deshi pa kushte. Por fillimisht nuk ka ardhur. Ishte motra e madhe ajo që erdhi dhe edhe çoi mamin në maternitet edhe e nxori nga materniteti, sepse ajo trondit me ardhin e vajzës së pestë. Ne vajzat e vogla jemi rritur pak si djem, na kanë rritur baballarët si djem, po flas për baballarët që nuk kanë pasur fëmijë djem në shtëpi. Ke patur një moment që të merrte babi dhe e ndjeje veten si djalë në një vend të caktuar për shembull, ose kur shikonte futboll ose? Jo, mua nuk më ka rritur ashtu. Ai në momentin që u pajtua, domethënë me këtë vajzë të pesë që erdhi në shtëpi si dhuratë, nuk më ka parë asnjëherë si djalë. Më ka parë si vajzë, madje nuk më lejohej, mbaj mend njëherë kisha shumë dëshirë të mësoja biçikletën, nuk më lejohej se kishin frikë se vritesha. Biçikletën e kam mësuar 22 vjeç, e madhe fare, sepse Shtuar. Po, sepse më mbanin me të kulë. 22 vjeç biçikletën. I dashur, ja saj kohë. Me motra, Suela. Po, si ke patur? Edhe ato, më kanë patur si motër, si mbesi, dhe më thënë, kam qene vogli a shpi si lodër, kupton? Kisha shumë diferencë me ato. Dhe si tu ashtë, unë mund t'jam e pesta, po mund t'jam dhe si vajzë vetme, mund t'i quatë. Sëpse ndërko ato kishin hapur kratë, ishin në punë, ishin në shkollë, kur linda unë. Gjaketën që ke veshur sot, e ke tënde? Time. Je sigur? Sigur të se. Se ne dim që motra ti ke lënë pas një bluz, pas një gjaketë. Atere, tani janë emigracion, s'kam se ku jam marë. I kam jashtë, po dikur po. Dikur po, ja merja veshjet, ja merja mi jepni, ishte një zgjidhja se kohë. Jo, sot e di që të blejmë veshje pa fund, po atëherë. Pse ja merje robat motrave pa i lajmëruar? Qfar kohë ishte atere? Nuk ishte roba, edhe të doje të blije nuk ishte. Përm të për që edhe kushtet ekonomike, më sarau një familje me 5 fëmijë, kështu që ba diskutim të pishim robat e njëra tjetërës. Sa të ka dhënë ty korqa? Sa i ke marë korqës ty? Shumë, korqa më ka dhënë këtë jetën që kam sot, sepse unë nuk e zgjodha radion vetë, unë isha shumë e vogël atere, 10 vjeç. Dhe
erdhën në shkollën tonë disa gazetari, ishte, do bëni një emision për 7 marsin, po regjistronin më parë, unë isha se ata fëmijët që shkruanin. Po jo do një talent, nuk e ditani, por dikur shkruaja mirë, mbase kur isha fëmijë. Dhe ata nuk pëlqyen poezin, por më pëlqyen zërin. Dhe pas 2 ditësh lajmëruan në shkollë që më kërkonin në radio se donin të më bënin një audicion. Unë as e dija që Korça kishte radio. Pra, ishte Korça e cila e vlerëson talentin, e vlerëson njeriu, e Zoti, hap dyert njerëzve, apo ishte koha atyre, po nuk e di, unë mendoj që edhe sot Korça ashtu. Është para ajo. Kush punon, kush punon, kush përpiqet për veten, kush ka një talent, aty nuk i mohohet e drejta për hatër të një nepotizmi, miku apo diçkaje. Jo se këto nuk ekzistojnë. Por patjetër ai që ka një talent i ka mundësi që ta shpërfaq veten në Korçë. Dhe kështu duke qenë askushin në atë momente me një baba pensionist, sepse siç thash ishte shumë i madh në moshë, më morën, më hapën dyert e radios, e kupton se çfarë do të thotë që të hapeshin dyert e radios apo televizionit shqiptar dikur në atë kohë. Më hapën dyert, më futën në mesin e tyre dhe aty mësova gjithçka, mësova shumë gjëra. Sula, shumë pak njerëz e dinë që dikur studimet e larta i kanë mbaruar në degën e regjizurës në Akademinë e Lartë e Arteve. Po. Pse nuk e vazhdove regjizurën apo ishte televizioni dhe ekrani kjo dashuria jote e madhe? Unë vazhdoj, punoj, bëj dokumentar, reportaje, por regji në pult, jo, dhe më thënë, kam bërë shumë pak emisione regjie në pult në televizion. Po ndërkohë, kur ju e keni përfunduar regjin, ka qenë regji teatri? Jo, regji filmi dhe televizioni. Ju keni bërë regji filmi dhe televizioni? Ishte kursi i parë i cili u diplomua në Akademinë e Arteve, ne ishim të parët. Dhe ndërkohë, sot nuk e vazhdon intensivisht. Për të bërë film të gjatë, do thuashme, metrazh të gjatë, për filma. Është një botë tjetër, është pak më zhdukur gjithmonë pak e vështirë realizimi i filmit me trashë të gjatë. Do duhet që ti të lësh gjithçka, që ti përkushtohesh filmit, do të thosh që të lësh televizionin. Pra nuk bëhen dot realisht. Do të thonë televizioni është dashuria jote e madhe, nuk bën kompromis. Po. Pra, regji merrem pa diskutim, punoj regjizore dokumentaresh, kam bërë filma të shkurtër, regjizore reportazhesh, por jo regjizore televizionin e pult, das për regjin e filmit me metrazh të gjatë. Kërkon një tjetër përkushtim. Filmi është dashuri, po do thotë është edhe një devocion i jashtëzakonshëm dhe një dedikim i madh. Qartë. Të bësh regjizor filmi nuk është shaka, o do të japësh jetën, do t'i përkushtosh i gjithi ose e gjitha, ose mos u merr fare. Unë e kam shijuar shumë prezantimin tënd të Gjeniu i Vogël dhe mësova që ti dikur ke qenë mësues anglishte. Ja. Po, ja dhe Sula ti Gjeniu. Po, kam qenë edhe mësues anglishte, sepse e para dek që kam mbaruar studimet, po kërkoj aty mbrapa të fëmijë dikush dhe vajza ime. Po ku është shehur se ishte dhe ajo të fëmijët e korit, po jo, nuk e gjej. Më duket se është fiks pas këmbës time aty, nuk duket. Do ta kesh mbuluar diku me fustanin tënd prej Barbie? Po, më kishte marr malli ta shikoja të vogël. Po pra, dega ime e parë ishte anglishtja, nuk doja të largosha nga Korça, punoja në radio në atë kohë dhe në televizion, kuptoj, sepse në atë kohë ishte hapur dhe televizioni. Sa po hap, kur unë jepja provimet e maturës, një kostisht më prisnin edhe, kjo është Laura Gjipi, fituesja e pare, jashtë zakonshme, Laura. Vazhdon edhe sot të këndoj, po, vazhdon edhe sot të këndoj, është shumë e mirë. Ka qenë një befasia atëre, është një befasia edhe sot. Shumë e talentuar, unë e dua shumë. Shumë. Dhe? Sa po unë nisi pra punën edhe televizioni Korçës, një kohë që unë i pe provimet e maturës. Më priste drejtori, anestetilia atëre. Më priste të dera, unë baroj e provim letërsisa, i do të të më merte sa më parë se filonim transmitimet e televizionet. Dhe unë duhet isha aty. Dhe nuk doja të largohesha në këto momente që më dukej kaq interesante, dhe më thënë Korça dhe vendosa të studioj për anglisht tek fakulteti Fanoli në Korçë, i cili kishte disa vite dhe ai që ishte çelur. Fare pak mbase. Dhe kështu që studiova anglisht aty duke vazhduar dhe duke punuar edhe në radio në televizion, nuk ju shkëputa asnjë moment. Pse prindrit e tu nuk kanë dashur që ti të vazhdosh studimet në Tiranë? Jo, nuk më kanë penguar, pse nga jo këtë, këtu të kanë. Nuk do të linit të largoheshi nga Korça. Jo, jo. Si është kjo histori? Ishte një periudhë vështirë ajo, sepse ishim pas 97-s, kuptohet që nuk ishte periudha që lehtë. Motrat e mia që ishin të martuara në Tiranë kishin ikur në emigracion, nuk gjendeshin, nuk ndodheshin më këtu. Pra te atyre u duke sikur do më braktisnin, po të më linin vetëm në mes të Tiranës. Megjithatë,
nuk është se më kanë penguar, më shumë ka qenë zgjedhja ime se doja të rija për radio, se sa ata të mos më linin të shkoja. Nuk e kishim me qef dhe ja shikon, kur nuk e ke bekimin e prindërve dhe nuk të bëhet. Këtë mund ta themi. Këtë mund ta themi. Në momentin që nuk e ke bekimin e prindërve dhe s'ndodh. Suila, e mban mund xhaketën tënde të parë me cilën ke prezantuar lajmet e para? Do ka qenë e kuqe, pa tjetër se unë vdes për ngjyrën e kuqe. E sigur 100% nuk jam. Si ke qenë atë ditë, ndje si dua atë ditë? Po unë isha mes frikës së provimit që sa po kisha dhënë dhe mes emocioneve që po dilja në ekran për herë të parë. Megjithëse kisha marrë sigurinë e të gjithëve që dukesha shumë bukur dhe shumë mirë dhe nuk e kishin domethënë problem, më kishin dhënë besimin 100%, sepse tash unë isha rritur, isha si fëmia e tyre, fëmia e radios, 30-40 veta, të cilët punonin aty që më donin. Nga studio e lajmeve, po? Kalove tek moderimi i spektakleve, po? Dhe prezantuese e shumë koncerteve të ndryshme. Ka qenë njëkohësisht në fakt, sepse kjo ka ndodhur që në Korçë, Mjallaq Andrea do të organizonte për herë të parë festivalin e serenatës korçare. Dhe këto zgjiste mes njerëzve që kishë dëshirë që t'ja prezentonin, më mori mua. Më kishte pëlqyer, më kishte ndjekur në radio, në televizion dhe tha Suela, kam shumë besim që ti do ma bësh shumë mirë prezantimin e festivalit. Pas kësaj vazhdova dhe prezantova pafund në skenë gjithçka që ndodhte në Korçë, kur isha në Korçë. Gjë që ndodhi edhe në Tiranë, sepse ishte diçka që mua më pëlqente shumë. Po, në Tiranë, në momentin kur ti u përzgjodhe për prezantuar Gjeniun e Vogël, nuk e di, është Gjeniu i Vogël i pari kisha prezantuar televiziv, televiziv në... po, sepse në skenë, me ansamblin, me teatrin, në operas, kisha bërë pafund. Dhe, në momentin ku ti u përzgjodhe për të bërë Gjeniun e Vogël, sigurisht që shumë figura televizive e lakmonin atë pozicion. Po, patjetër, po. Dhe ndërkohë, shumë figura televizive bënin lajmet si ti. Po. Ti ishe e përzgjedhura e Laçove. Po sepse më njihnin dhe me ata e kisha bërë festivalin e serenatës. Në korçarët zgjodhën një korçare. Sepse e njihnin korçaren. Pra kjo ndodh, unë e kisha provuar veten megjithëse në skenën e Korçës. Ndërkohë që unë isha prezantuese e festivalit të serenatave të Mjallaq Andreas, ata ishin njëri regjizori dhe tjetri skenaristi të njëjtit festival. Pra ne kishim punuar bashkë shumë herët. Më njihnin dhe në momentin që erdha në Tiranë, sigurisht që isha një prej kandidaturave. Sepse më kishin të provuar dhe e dinin që nuk kisha asnjë problem të dilja live, të improvizoja me skenar apo pa skenar, të isha në një skenë dhe të flisja para 300, 400 apo më shumë vetave. Më parë kisha prezantuar dhe festivalin e Gjirokastrës në Berat, ku regjizori ishte Dimitror Gocka. Kam patur fat sepse kam punuar me njerëz me emra shumë të mëdhenj të artit shqiptar, Dimitror Gocka shumë tjerë. Dimitror Gocka më ka marrë që 20 vjeç, pra ai pati besimin kur unë isha 20 vjeçare nga Korça dhe më mori tha do marrim një vajzë nga Korça ta prezantoj festivalin. Dhe më mori me vete. Kur unë asje prisja, asë dija më dje që po organizoj një festival atë vit. Sula, përmende pak vajzën, ti ke vetëm një vajzë? Një. Një vajzë, nuk keni menduar të shtoni familjen? Pasi e pashë sa rëmuje madhe ishte të kishe 5 tash unë do të ndalë një. Si është vajza në karakter? Po si është për mamin, është gjithmonë dashuri. Nuk më ngjan mua, i ngjan babait vet. Është shumë diskrete, shumë e tërhequr. Ta di që po i dalin tani këto foto në ekran, ç'të më bëj. Të mungon? Ajo jeton në Gjermani? Për momentin jeton në Francë tashmë. Ka shkuar në Francë. Po. Unë kisha informacion që vajza është në Gjermani, është artiste ndërkohë. Po, bëri bacheloren në Gjermani, tani ka ikur për masterin në Francë. Artiste, pikturon? Artist, i përqen të pikturoj shumë, studion për arkitekturë. Kështu që dikur ka pikturuar shumë, tani e ka më pak mundësinë, sepse se lë shkolla, po prap, sa herë që gjeni moment të lirë, këtë bënë. Dhe me thënë, ju po e shijoni bashkë me bashkëshortin, si një rini të dytë, vetëm të dy. Po, tashmë jemi të fejuar, po shijoni me jesën. Erën e fundit që kam parë në një klab në Korçë, ku valzoni të dy bashkë, shitë sigur sa po ishte të dashuruar. E di që tani po shijojmë tepër sepse atyre një kishe frikën se kush po të shikonte. Dy, mbase nuk e dije çfarë po shijoje dhe ku po jetoje, kurse tani është momenti, si të thua. Momenti, është momenti. Si është një ditë e juaja e ridashurisë tuaj? Po jo, një ditë është me të dy në punë, kam gjesi deri në darkë, po të themi do një fundjavë. Po kalojmë te fundjava. Ja këtu jeni duke e shijuar në maksimum. Po, kanioni na pëlqen shumë. Ky është kanioni Çorovodës dhe ne sa herë që kemi shanse, shkojmë atje dhe unë dua me të vërtetë si thua ti bëj një publicitet të madh kanionit. Sepse jo të gjithë shqiptarët, shumë të huaj shkojnë, por jo të gjithë shqiptarët e dinë që duhet të shkojnë dhe të shijojnë, është një nga bukuritë më të jashtëzakonshme që ka Shqipëria dhe gjithë rajoni.
Nuk e di nëse e ke provuar, po nëse jo, shko me vrap. Ose me not, si të duhet. Me not. Na përqenë edhe të ecim. Shumë ja, një fundjavë jona është kështu. Që tani nuk e kemi vajzën e cila ishte shumë dembele për sa i përket ecjes dhe nuk vinte me ne, atëherë ne nuk shkonim se donim të rinim me të. Tani? Tani mund të shkojmë sepse se kemi më që të na mbaj, domethënë. Sa bukur është kur shikon që në një familje dëshira dhe pasionet janë të përbashkëta. Sepse dhe dashuria është më e madhe. Ecjen kemi të përbashkët, të gjitha dëshira dhe pasionet. Çfarë ka diçka një pasion ose një dëshirë të shosh për cilin ti nuk ke ndonjë interes të madh? Po futbollin që çmend, edhe që mua nuk më pëlqen, domethënë. Ai nuk mund të fusim të gjithë vajzat dhe gratë këtu, po asur nuk është se jam ndonjë dashamirëse ose fanse e futbollit. E futbollit, për shembull atë. Mua më pëlqen shumë të dalja pabeve si shteti në dark natën dhe të kërcejmë, ati nuk i përqen kërcimi fare. Bashkëshorti është nga Korça? Nga Korça jemi të dy. Jeni të dy nga Korça. Si jeni me serenatat? I këndoni? Tani ne i këndojmë, po në dush. Në dush, ë? Nuk jemi as njëri as tjetri si jemi këngëtar të mirë, por na pëlqen të dëgjojmë, pa diskutim. Suira. Për të ditur, për të recituar din, po për të kënduar. Të cilën kur e dëgjon në Korçë, kujtoni ato kohët, ato momentet e para të lidhjes tuaj. Po ja, këngë jo serenat, po është për shembull për Elizën. Të tregojmë që ka një histori shumë të bukur. Unë atëherë në radio bëja emisionet e rinis. Më thënë, i kisha kaluar nga emisionet e fëmijëve dhe bëja emisionet për të rinjt. Qishtë me telefonata, e mbanë mënd atë përshëndes të gjitha ta që më duan dhe i duan. Dhe i dua po, kush si mund të harojnë të. Po, dhe ishin ato momentet e para kur ne ishim njohur, por akoma nuk ishim lidhur dhe i merë dhe telefonon në emision, dhe thot që duat përshëndes të një shoqen time që sa po e kam njohur, ke parasysh Ela më thrasin shkurt në familje, dhe Ela më thrasin dhe aji dhe e lidhi me për Elizën, dhe zgjetha për Elizën. Unë ja kësha një orë zërin me kodha dhe një emër tjetër, dhe një emër në shoku të vetë, këpëton dhe ishte dhe shumë për të qeshur në moment. Pra kështu që kërtojnë për Elizën në situash një lojtë dedikimi, diçka fani. Që në këtem pas. Po, ke parasysh që je duke folur me një njeri në telefon, të cilin t'je një shumë mirë që është, këse kusha është dhe me thonë, dhe që, po për, nga që po dëgjojnë të gjithë, nuk mund të flasësh dot, apo që këtë një ndjenjë, kuptohet. Si e një njohur ju? Histori shumë gjatë. Histori gjatë, po mjafton të themi që ka qenë shok klase me motrën time në gjimnaz, dhe ajo ka qenë arsye që ne jemi njohur të dy. Sa vite? Ka prezantuar. Bashk? U bën 31 vjetë bashk. Çfarë mban raportin tuaj të bukur, si në ditët e para, ose të them, si në atë mbrëmje që unë ju pash të dyve bashk? Ka që të mirë kemi qënë atë mbrëmjën e të dy. Më latë për shtypje shumë të mirë, do me thënë, busqeshtë. I kishim pirë sa gota. Po, pavarësisht, djej, djej dashuria. Po, 31 vite, pa diskutim që në mbanë gjithë kjo histori, gjithë të kujtime, gjithë të ditë netë që kemi kaluar bashkë, është një jetë të tërë, gjithë shka që kemi ndarë. Sa ka qënë e madhe sakrifica? Kemi ndarë bashkë. Ka patur sakrifica në jetën tuaj? Sakrifica? Nuk di nëse kemi patur ndonjë sakrific. Duhet të them që kam qenë një nga ata të përkëdhelurit e fatit dhe të jetës. Nuk kam patur shumë sakrifica në jetë, që të jem shumë e. Një njerëz që kam bërë sakrifica shumë të mëdha, të jem e sinqertë, domethënë. Sa mirë. Jeta është kjo që është, domethënë, po. Nuk mbaj mend që të kemi patur diçka shumë të madhe për të sakrifikuar. Je me fat shumë. Kam lindur me këmish, e di këtë, ja dhe një sekret tjetër. Po, je me fat. Jo, kam lindur me këmish vërtet, e di atë që po atë që thonë që lindin bebe. Po, e di, si nuk e di. Po, jam një bebe. Ke lindur dhe me këmish. Kam lindur me këmish, të them të vërtetën. Kështu që më vjen turp të them që kam sakrifikuar gjëra që si kam unë them kështu. Sekreti për një jetë të lumtur të një njeriu është që prindrit të duan shumë, sidomos mami të dojë shumë. Mami më ka dashur, siç e thashë edhe në fillim, që donte shumë që të më lindte ajo, donte pa tjetër një fëmijë tjetër, pra unë nuk kam qenë një fëmijë i rastësishëm, i bërë sepse donte njëri prind apo vetëm tjetëri, ose sepse ke parasysh të pleqërisë të cilët lindin pa pritur dhe s'kemi ç'bëjmë. Unë isha një fëmijë që u kërkua shumë, pra në momentin që prindrit të duan shumë, të lindin me shumë dëshirë, dhe këtu është gjysma e punës. Jeta e fëmijës ka për të qenë lumtur. Në momentin që prindrit e duan shumë, mami e do shumë.
Do ngrem një doli? Ngrem. Për mamet? Për sigurisht për mamen, sigurisht, por edhe për atë ditën tënde të lindjes ku ai lart të dha një këmish. Po. Për jetën tënde. Më dha gëzuar. Gëzuar, do ndalojmë pak në publicitet dhe më pas do vazhdojmë përsëri bisedën bashkë. Kemi pak publicitet, rikthehemi pas pak në Igot Roze. Ja të kemi, jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë në një gotë roze, po e shijojmë me Suelën shumë. Ndërkohë nuk mund t'i themi gjitha se kemi disa gjëra që duhet t'i mbajmë dhe për vetë. Po shijo, po e shijon Rozi më shumë se unë, se mua më duket vetja grilled, thotë anglezi, I'm being grilled. Suela, ti ke dukesh je një vajzë që ke shumë humor, është e vërtetë? Ka humor, po, nuk më. Si të mbajnë në shoqëri? Lum si shoqëria që më ka, dhe ata i thonë vet lum, sepse unë jam gjithë Batuta, gjithë Barceloneta, kur ulem i bash, më nuk pushoj. Se në televizion dukesh të rrequr. Po, kur jep lajme normal. Ta kanë bërë lajmet këtë? Lajmet nuk të lëm, po në momentin për shembull ja prandaj jam mirë nëpër spektakle dhe më shkojnë shumë sepse jam njeriu i Batutës. Si ka mundësi që më the pak më parë që këndon me bashkëshortin në dush, ndërkohë ke prezantuar Jo, dushin e bëjmë vetë vetë. A pse keni ndarë? Dushin vetë vetë për të fjetur freni bashkë. O, të lutem të them të vërtetën tani që të bësh një dush të mirë, a duhet bërë vetë tani? Të lutem. Tani, ato filmat janë, po unë them vetëm për efekte regjizoriale. Që e keni ju në korç, lajni veç e veç? Tani të lutëm tani. Dhe po. Ideja ishte që të këndosh në dush po. Dhe të prezantosh gjithë ato koncerte me këngë të ndryshme, të trevave të ndryshme shqiptare. Po unë e ndjej shumë, e kuptoj shumë, zërin e kam të bukur, s'kam vesh. Mi dha shumë gjëra zotri. Ti një këngë shqiptare që të pëlqen? Të gjitha muzika shqiptare më pëlqen shumë, zëmos muzika popullore përsa i përket këngëve të Fitnet e Rexhës, i adhuroj. Fitnet e Rexhën e adhuroj. Njëra. Po tani, yes, më vjen, po të gjitha këngët e saj më pëlqen shumë. Mos më thuaj, nuk këndoj. Do të më këndosh dy fraza. Po nuk është e pamundur. Një speaker e lajmesh këndon në një gotë roze. Po të lutem, unë të thash tani që... Po të kërkoja teftës dhe ma këndonte. Këndonte, po ajo ka, kishte burin të lutem, kantautor. Ska të bëj fare. Po këtë këndem, këtë këndem. Nuk e di. Perëndeshe bukurisë më je, unë për ty më i do të pëlqes. Ja, ta kushtoj ty. Dashuri. Që kam, dashurinë që kam shtënë në ty, o bobo si do t'ja baj. I këndove dhe vetes. Jo të këndova ty. I këndove jo, vetes, sepse vërtet që ti... Të kam për ty. Ti vërtet për mendimin tim e mban atë kurorën e bukurisë. Sula, ke një idhull në televizion përsa i përket mënyrës të të bërit lajme, për të dhënë lajmin? Jam përpjekur gjithmonë që mos kem idhuj. Nuk e di pse, ka që e vogël kjo, më ka pëlqyer të jem vetja. Kam qenë e kënaqur me veten dhe kam dashur gjithmonë të jem vetja, origjinale, në kuptimin gjithmonë kam menduar që kopja të lë nuk e di, të mbetesh kopja në fund të fundit. Ndërkohë që nëse njerëzit do më duan apo do më pëlqejnë, është më mirë të jem vetvetja. Prandaj kam dashur asnjëherë të kem shëmbuj. Përpiqem madje që të mos i shoh të tjerët në ekran që të mos ndikohem, sepse do njerë ndodhë dhe pa dashja, indikimi. Êshtë e vërtet. Sepse dua që t'jem vetja ime pa diskutim. Thënë, e kam patur shumë... Sigurisht që... Kam respekt të jashtëzakonshëm, për shembull përmendet Eftaradin pa diskutim, një respekt shumë të madh për të gjithë, sepse ne kemi patur një televizion shumë të mirë shqiptar, me speaker aty të mrekullueshëm, pak e din që atyre për të futur në punë, pas provimeve të shumta, të diksioni që duhet kishin shkollë të lartë, që duhet të dinin gjuhë të huaj, ama dhe një gjuhë të huaj të rallë, të themi latinisht apo greqishtën e vjetër. Pra kishte kërkesa shumë të larta që ata të ishin të punësuar. Jo si sot që fatkeqësisht ndodh që shpeshherë kushdo nga rruga dhe pas një lloj backgroundi i jepet ekrani. Fatkeqësisht dhe kjo është shumë e shëmtuar. Atëherë kalonin në shumë provime dhe kontrole derisa më në fund t'ju jepe ekrani. Ka patur një moment privilegjuar shumë. Të cilin e kujton sigurisht, domethënë, dhe me humor gjatë transmetimit lajmeve që të kanë ndodhur dhe thua, ulesh në një tavolinë dhe thua, vajzat do të tregoj diçka, siç më kanë ndodhur. Po kanë ndodhur që kemi patur shumë zoq në studio për shembull, mace në studio. Si ke kaluar? Se tani që me rritjen sociale ne shohim shpesh speaker e lajmesh që i ze lemza ose për shembull teshtin ndodh diçka ose i vjen fëmia në emision të drejtë për drejtë. Un duke qenë njerëzit e asaj shkollës së vjetër përpiqem që këto nuk ndodhen sepse ne kujdesemi për ushqimin në mënyrë që të mos ketë probleme të tilla që të ketë lemz në studio për shembull. Nuk duhet të hash 2 orë përpara transmetimit, nuk duhet të pish në asnjë mënyrë përpara transmetimit.
mba një regjim shumë të veçantë, duhet bëshu shumë të ardhur të teshtisë. Teshtima po, dhe përpiqem që jam specialiste për mënyrën të kthyer të teshtimës mbrapsht. Ashtu ë? Po, që të mos teshti në studio. Tërmet ke kaluar ndonjëherë në studio televizive? Kam kaluar gërdecin në studio. Si e ke ndier? Punoja për Top Channel atëherë dhe ne kishëm të dyert të dy fishta dhe dyert u hapën. Të dyja dyert u hapën. Ishte në transmetim të drejtë për drejtë. Të drejtë për drejtë, isha duke dhënë lajmet. Menduam se ishte tërmet, kuptohet. Nuk lëviza nga vendi. Vazhdova dhe dhash lajmet, pavarësisht se kamera u tronditë të dyert u hapën dhe nuk kuptuam se çfarë ndodhi. Tani mund të më thuash pak çfarë mendoi truri yt në ato sekonda se fragment sekondash ka qenë. Është tërmet, po nuk mund të lëviz pa mbaruar lajmet. Mendova që e shumta, nëse vërtet do kishte edhe një shkundje të mirë, do futesha të paktën kam tavolinën. Këtë mendova. Jam njëri praktik. Nuk më ka paniku shpejt. Domethënë nuk të shkoj mendja të vrapoja. Jo. S'të ka shkruar kur mendja? Jo, madje më ka ndodhur edhe një herë tërmet në klasë, të ka qenë një tërmet vërtet i fuqishëm ndërkohë që jepja mësim. Dhe mendova një moment të ikë, pastaj thash, po kam 30 nxënës. Pra e mbajta veten, ju thash mos lëvizni, prisni dhe do dalim me radhë. Dalëm. Po veshjet tuaja zyrtare që ju vishni në lajme nga mesi. Dhe mua për koncertin më duhet edhe nga mesi, po. Në lajme kur është ftohtë në studio televizive. Çfarë keni veshur nga mesi e poshtë? Pa diskutim që do vishemi mirë, pantallona, funde të ngrohta, streçe, tuta. Taka asnjëherë. Taka asnjëherë. Çizme. Lajme ta japin këtë çizme, po lajme ta japin këtë mundësi, domethënë. Por ama nga mesi, dhe ti se ke iden sa shumë ftohtë ka njeriu nga mesi e lartë, sidomos kjo pjesa e qafës. Ose sa vap. Në qëse e marim dhe në atë drejtim, sepse mos arëm që në Tiran punojnë me temperaturat larta dhe studiot janë më keqë në verë se sa në dimër, se për të përvullojnë dikur dhe sidomos me ndryqimin e vjetër. Të përvullojnë nga drita. Të ka kapur ndo njëherë që ishura në studio televizive të lajmeve ku je detyruar, nuk di si e kem patur, mua më ndonë të shpesh në. Ka ndodhur pa diskutim. Mirë, ti je në emisione dhe pa diskutim që të lejohet të qeshura. Unë kam justifikuar. Mund të qeshë se të duash, problemi është e klajme. Por tani ju si ja bëni? Vështirë, ka qenë shumë. Si ja bëjmë, sa mirë që s'ka qenë drejtori duke parë në ato momente, se për të qeshur kemi qeshur dhe ndodhë shpesh në momentin që ke edhe kameramanin për para, ose drejtorin e fotografiis, parukjeren, teknikun, gjithë regjia aty për para të cilët kanë të drejtën e zotit të qeshin, dhe mund të qeshin sa të duash, kurse ti që je për para kamerave nuk qesh dot. Ka ndodhur. Suela, je ndërrimtare ti? Gjithë ditën me sy hapur. Me sy hapur, me sy mbyllur, pa fundësi shëndra. Cila është ajo dëshirë që do të doje për njerëzit e afërt të jetës tënde? Që e thua shpesh në ato lutjet e tua. Suksesin ju uroj gjithmonë, të kenë sa më shumë sukses. Përveç shëndetit që është i pari, po ju uroj që të jenë shumë të suksesshëm, të jenë të lumtur me jetën e tyre. Kjo ka shumë rëndësi. Çfarë të ka zgjënjur ty në jetë më tepër? Kur gjërat nuk i ke gjithmonë në kontroll, dhe ndodhin gjëra të cilat nuk janë në dorën tënde që të ndodhin. Ti humbet njerëz, të cilët nuk do doje kurrë që ti humbje, po ta kishe ti në dorë. Mi po ja që jeta është e tillë dhe ne nuk e kontrollojmë dot, dhe njerëz humbim çdo ditë. Kujt i ke thënë jo për herë të fundit? Nuk jam njëri që them jo shumë. Përpiqem që t'i kënaq njerëzit. I am a people pleaser. E pranoj këtë. E pranoj. Është shumë e vështirë që t'i thuaj zemrën një njeriu dhe t'i them jo, po donjëherë duhet të themi jo. Por nëse gjëja është vërtet shumë e rëndësishme. Nëse kam në dorë që të bëj mirë dhe ta bëj këtë gjë mirë, e bëj. Pse mos e bëj? Kur ke qarë për herë të fundit? Po para se të vijë transmetim për shembull. U emocionova shumë sepse dikush më bëri një dhuratë të cilën nuk e prisja. U ndjeva shumë mirënjohëse. Do ta falenderosh? Kush ishte ky person që të? Kjo është sekret, po. Është sekret, por me të vërtetë që më ndodhi diçka. Ka njerëz shumë të mirë. Ka njerëz vërtet shumë të mirë. Ne shpesh flasim për të keqen e kësaj bote, por në fakt un kam njohur më shumë njerëz të mirë se të këqij. Njerëz shumë të mirë, të cilët bëjnë shumë mirë në heshtje, pa patur nevojë që të nxjerrin kamerat, që t'ju dalë emri, që ta propagandojnë, ta nxjerrin në Facebook apo Instagram, pa patur as i detyrim, bëjnë mirë sepse kështu e ndjejnë. Ka shumë njerëz të mirë.
O fjala më e mirë. Po. Të mos më refuzojnë, të më thonë po për gjitha dëshirat e mia. Ktu del që jam i fëmijë për këtë dhëlori 5, që gjithmonë jeta e ka shkuar me po, dhe pastaj kur merr jo, s'ndihet mirë. Ti do zgjedhësh parajsën apo ferin? Në jetën tjetër. Unë them që parajsat e feri janë në këtë jetën dhe pa diskutim janë në jetën që ne jetojmë. Pra, kjo është parajsa ose feri ynë. Gjithçka që kemi bërë do lahet këtu. Pra, çdo mbjellësh do korrësh temi ne, what goes around comes around, thuhet në anglisht. Pra, njerëzit duhet mendohen mirë sepse gjithçka që ata kanë bërë do t'ju bëhet në këtë jetë. Kermiq? Ku e di unë? Nuk e di. Çdo njeri ka armiq ose miq, por unë personalisht nuk njoh ndonjë njeri që të mendoj se ky është armiku im. Pse? Unë jam njeri shumë pozitiv, që mendoj vetëm për paqen, nuk mendoj për luftën. Pse duhet të kem armiq? Çfarë mendon ti se mendojnë miqtë e tu për ty? Duhet të pyeten ata, po besoj që mendojnë që më duan shumë si që duhet dhe unë, nuk e di. Këta, mendoj që kam patur gjithmonë dashurinë dhe mbështetjen e tyre, të atyre që i kam miq. Sa për armiq, di që s'më kishte shkuar në mend tani më futën në dilem, është era e parë që e mendoj këtë gjë. Se besoj që kam, s'di, nuk e di. Çdo njeri mbas e ka. Thuhet kështu, që nëse je i suksesshëm, patjetër duhet të kesh bërë armiq. Pra nëse do dhe kërkon suksesin, do ta pranosh që do kesh njerëz që nuk do të duan, edhe njerëz që do të duan. Pema goditet kur ka kokra dhe jo kur nuk ka. Por nëse janë, nuk e kanë treguar fytyrën e tyre. Ose unë jam njeri që shoh vetëm atë që dua dhe nuk shoh gjëra që s'më pëlqejnë. Sa pesh ka paraja në tonë tënde? Të mos e mohojmë që paraja është shumë e rëndësishme për të gjithë. Nuk jam gata njerëzit që thonë që paraja nuk e jep lumturinë. Paraja nuk e jep lumturinë. Paraja nuk e blet dashurinë dhe gjëra të tilla si këto. Do të them, paraja është shumë e rëndësishme në jetën e njeriu. Pa një para nuk të qesh buza. S'mund të jesh njëri i lumtur se s'mund të realizosh dëshirat e tua. Themi atë që është, paraja është shumë e rëndësishme në jetën e njeriu të sot, në jetën e këtij planeti, pa para nuk shkon dot as gjikund. Edhe sikur të jetosh në një nga ato fiset afrikane. Cili është filmi më i bukur që do ta rishije 1 milion herë? Oh, unë shoh Friends atë për fund, është një serial i adhuruar nga unë, apo shoh edhe Agatha Christie Pirot, edhe serialet e Pirotit i shoh për fund, më përqenë shumë. Këta janë filmat të cilët unë të shmende. Ti e vajtë klasike apo moderne? Po unë përpiqem të bëhem moderne, po thellë jam klasike dhe konservatore. Siç përpiqem dhe të jem liberale, por e di veten që thellë jam. Libri i fundit që Libri i fundit jam duke lexuar libret e Daniel Silvës, që janë libra serial thriller po dhe politik. Këtë jam duke i lexuar të printuar. Të shtypur. Do të thonë ndërkohë që njëkohësisht lexoj edhe online, lexoj librat e John Nesbø, i cili është një shkrimtar norvegjez përsëri thriller. Te zbulove që thrilleri është karakterimi i preferuar. Ai është një shkrimtar shumë i talentuar norvegjez që ka shkruar edhe për Shqipërinë. Disa nga ato plotët e veta i ka bërë me personazhe shqiptar dhe kështu më tërhoqi dhe më sisi në fillim. Tani do të bëj një pyetje, ndoshta nuk është dhe pyetja e dur, po unë do të them, cilën do të zgjidhje nga motrat e tua? Janë katër, këto zgjedh. Një rendit pak. Po jo. Barabar, them. Jeta me dikë më ka larguar, me dikë më ka afruar, për çështjet e kilometrash. Me këndjesh më afër, që do me thonë, shiko, tani, unë nuk e di vetë, nuk e kam përjetuar, kam vetëm një motor, dhe sigurisht po të kisha 2-3 motra, me njërës do t'ja tregoja disa sekrete më tepër, se barat nga karakteri që kanë se cila prej tyre. Me kë ndihesh më afër që i tregon çdo gjë? Po, unë kam qenë e pesta dhe ato të madhja me të dytën kanë qenë gjithmonë afër me njëra tjetër, e treta me të katërtën kanë qenë kaq shumë afër me njëra tjetër dhe mua më kanë patur beben. Në kuptimin që për të treguar sekrete, më shumë kanë patur shoqet se sa motrat. Të katra i ndjejnë njësoj dhe i duajnë njësoj, nuk mund të dalloj fare.
më falë, sincerisht nuk mund të daloj mes as njërës, sepse njësoj më kanë trajtuar, më kanë dashur, kam darë më shumë vite jetë dhe bashketese me të katërtën, sepse ato tre të tjerat u martuan që kur isha 7 vjeç. Po do martuan shumë shpejt, sepse kishin diferencë. U larguan nga shtëpia dhe sigurisht. U larguan nga shtëpia dhe ngjëra. Ju përkushtuat njëra tjetër me të katërtën. Po, me të katërtën, shumë më tepër vite bashketese, po për sa i përket dashurisë pa diskutim, i dua të katërta njësoj, s'mund të bëj dot një dallim. Jan motrat e mia dhe mbajnë atë vend jetës time. Sikur të ishin një, sikur të jenë katër. Regjia, a mund të ndjekim diçka këtu? Ah, çfarë të nxjerrim nga të thonë? Kisha filluar po lëshohesha, mendova se surpriza mbaruar. Përshëndetje. Të flasësh për motrën është kënaqësi. Të flasësh për Suelën është një mrekulli. Suela është personi që ju njihni nga ekrani, e qeshur, komunikuese që me zërin dhe mesazhin që përcjell hyn në zemrën e çdo shikuesi. Për mua është motra e vogël, që hapat e para drejt televizionit i ka hedhur para syve të mi, në fillim të vegjël dhe sot Suela me imazh dhe personalitet të pa diskutueshëm para telespektatorit dhe spektatorit. Një motër e ku të ndodhur, me fjallën e ngroht, busqeshin e hëmbël, me prezencën rezatuese, për ne është motra jon e vogël. Kjo duket që ka mbaruar për gjullet gjërësi, fletë shumë bukur. Albina është motra me të cilën ti ke, ti ndanë gjithë shka, edhe krevatin për një kohë, kur isha e vogël, ka fjetur me mua për shumë e shumë vite. Se, ke parasysh, ato shtëpi dy dhoma i ngushtin që kishim ne dhe që do flinim një nga koka, një nga këmbë. Me shumë dashuri brënda. Po ka qenë, ndaj thash që emigracioni ka qenë i tmerrshëm, sepse në ka ndarë nga zemra jonë dhe në ka lënë të vetëmuar këtu në... Ata të vetëmuar andej, në të vetëmuar këtë. Me sytë e bukur si deti. I në gjanë babit, kurse unë i në gjanë mamit. Si kur shikon mamit dhe babin për qafuar, në shikon e të dy. Pa i njërë të ty, po them me sytë e bukur si deti dhe me zemrën e madhe si mami. Shumë. Kritikja jote e madhe. Gjithmonë kritika, gjithmonë. Ma dje shumë më tepër më ka kritikuar, tani që mendoj mund të kishte qenë pak më e butë. Tani që mendoj pas shumë vitesh, mund t'ishte të reaguar pak më e butë me mua, ka qenë shumë kritike. Po ndërkohë edhe shoqja jote e mirë. E rep, se ka qenë dhe mësuese, dhe është mësuese të normale, rep si një mësuese e vërtet. Çfarë ka një gjë që ti nuk ja ke thënë kur, s't ka rënë rasti t'ja thuash? Jo, të gjitha ja kemi, sem që ja kam thënë të gjitha. Dhe ja kemi thënë, ej, në 5 motra dhe i mama 6, thuan shumë gjëra, ma dje thuan edhe më te përsi sa do duash të thuash në njerë dhe me zëtë lartë se ke i denë. Tani, diçka në jetën tuaj, sigurisht në rini, i ke fshehur do një gjëtë vogël? Jo, kësa jo, i mund t'i ke fshehur prindrëve, por asa jo, sështë ta që ajo më prezentoj edhe me atë... Me atë, me rastin, me rastin. Këshu që, jo, asa jo, atyre tre të tjera me base, mund t'ju janë bajtur sekrete dhe mund mos kënë ditur gjërat, të cilat më vonë janë zbuluar me kohën, por asa jo, sepse kemi qënë bashk për shumë vita. Nga e ke marrë këtë lezetin, këtë mbulsin, këtë mjaltin, këtë arë? Falemderit Radio Korçës, falemderit e gjithë punojnëzët Radio Korçës që më kanë edukuar, më kanë rritur, më kanë mësuar. Atyre këtë kam dashur të njaj, me qënë se më pyote pak më parë. Kanë qënë gazetarë, teknikë, ingjënjerë, speaker e lajmesh, që pak për e tyre ka marrë nga se cili për e tyre. Dimitri Llogori, si dhe mos e kujtoj sot me shumë, shumë respekt dhe dashuri, ka qënë mentori im personal, njësoj si Donika Tele dhe Natasha Mandra. Këta të tre më kanë rritur. Gjeta jo në përsia e Korçës, të këti fletë. Më kanë dashur si fëmijë e tyre. Qëfar po bënd tani momentalisht? Tani momentalisht, me qënë se i duar gjithmonë fëmijët dhe gjeniu e zbuloj, por ata që më njënin në Korçë e dinin që unë punoja shumë me fëmijët, dhe gjeniu e zbuloj më shumë këtu në Tiranë, dhe gjithmonë kam dashur të punoj me fëmijët dhe asë njërë si jam darë këse pjesë me ame. Kam qënë dhe mësuese vetë pra arsimit, fëmijëve. Mendoj që pak bëhet në këtë vënd për arsimin, pra ndaj me shumë dëshirë kam pranuar një ofertë për punuar për një agjensi integral Albania e cila meret pikrisht me arsimin, me edukimin, me studimet e larta, apo dhe të mesme, po të cilat janë jashtë vendit. Unë vetë pata një periud të vështirë kur vendosa që të qoj vajze me studime jashtë shtetit, nuk ishte as kush kushtet të mësonte, kushtet të drejtonte, si duhet të bëja aplikimet. Duhet të adish që është një vështirësi e madhe, në kohën që
vajza duhet të jepte provimet e maturës, ajo duhet të aplikonte edhe për studimin në Gjermani me një stres dhe tension të jashtëzakonshëm. Mund të të them që kam humbur gjysmat e flokëve nga stresi në atë periudhë. E beson? Dhe këtë mendoj që e ka kaluar çdo nën në atë periudhë apo e kalon edhe sot, nëse nuk e di që ka njerëz që tashmë mund të këshillojnë dhe të drejtojnë. Integral Albania është një nga ato që bën edhe jo vetëm orientime për studimet e larta nëse dëshiron jashtë shtetit, por edhe këshillime karriere në kuptimin shumë veta nuk e din se çfarë duhet të zgjedhin për të studiuar. E ke menduar këtë? Jo. Pra, asnjëherë universiteti duhet të zgjedhin. Sa mirë që e keni ju ka shkuar në mend për të bërë pikërisht këtë gjë. 17 vjeç, 18 vjeç dhe duhet të zgjedhësh se çfarë të studiosh. Tashmë ka teste të veçanta, të cilët kanë ardhur në Shqipëri pikërisht për të parë nga Integral Albania. Ka teste të veçanta që mund të bëjë një nxënës dhe i tregojnë se për çfarë është i prirur për Mama, të studiuar. Mama, vëmendjen këtu tek ajo se çfarë po thot Suela. Po, kjo është një gjë shumë e rëndësishme. Pra, dhe këtë test të ndihmon sepse është një orientim, një këshillim karriere që të dish se ku do të aplikosh. Dhe nga ana tjetër, cili është universiteti i cili të ofron bursa apo mundësi, sepse themi atë që është familjet shqiptare, nuk e kanë të gjitha luksin të çojnë fëmijët me studime jashtë shtetit. Por ka universitete të cilët ofrojnë bursa, dhe jo vetëm në bazë të nivelit të notave, po edhe në bazë të arritjeve në art, në shkenca ose në sport, apo edhe në bazë të kushteve familjare. Shumë pak vetë a i din këto bursa. Unë vetë s'kam ditur t'i hulumtoj, pavarësisht gjuvët uaja që nuk më mungonin, edhe gjuvët uaja që fliste edhe vajza, pra në plotësonim njëra tjetrën. Dhe me gjitha të, jo është do njëri ditë të kërkoj aty ku duhet të kërkoj. Për këta arsye, kjo kompani ndihmon shumë, dhe unë jam investuar shumë seriosisht me Integral Albania, që organizon panajire çdo vit, në tetor dhe në prill, në Tiranë, prej 13 vjetësh. Ka ekzistuar edhe në kohën time dhe unë nuk e dija pranë kohën kur ne aplikonim për shkollë. Tash po ke marr informacionin e dur dhe je pjesë e saj. Dhe nuk lodhem duke ja u treguar njerëzve, do të thënë, sepse është një shans shumë i mirë për të mësuar dhe për të marrë një drejtim. Pse jo, edhe për kampet verore, të cilat nuk janë thjesht për të shkuar, mendohet shpesh, nuk kam unë luks tani të çoj fëmijën të kaloj 2 muaj pushime jashtë shtetit apo 2 javë, nga 2 javë deri në 2 muaj. Por përkundrazi, ato shërben shumë për të mësuar gjuhën e huaj, për të integruar me të huajt, pra me një shoqëri dhe kulturë tjetër, që kur të shkosh student dhe të jetosh një vit të tërë, të mos ndihesh i braktisur i vetëm dhe pastaj kam dëgjuar shumë raste të njerëzve të cilët kthehen, fëmijët kthehen sepse nuk mundet dot të përballojnë këtë qëndrim. Është pak a shumë këto kampet verore është si një parashkollim ose para përgatitje e asaj se çfarë do të sill jeta më pas ose shkollimi më pas. Po, në momentin që ti do të shkosh dhe të shkëputesh komplet nga familja dhe do jetosh vetëm një vit të tërë, kur në shumë raste do duhet të gatuash vetëm, pa diskutim të lash rrobat e tua vetëm. Shumë fëmijë mbase të mbajtur këtu në gjirin e prindëve me kujdes nuk dinë se si ta përballojnë këtë. Jo shumë, po, 90% e tyre, domethënë. Prandaj shërbejnë kampet verore apo shkollat e mesme jashtë. Uroj që të kesh jetë gjatësi në këtë projekt dhe shumë shpejt uroj të të shohim në televizion me një projekt sigurisht me atë të fëmijëve e di që e ke për zemër shumë. Po, është zemra ime pra gjithmonë. Sepse pak bëhet për fëmijët, mbase sepse dhe shihen se jo votues të drejtë për drejtë. Edhe atëre më shumë mendohet që të punohet për të rriturit sesa për fëmijët. Kurse unë them që një qeveri e mirë, një shtet i mirë është ai që mendon për fëmijët për të ardhmen, pra se çfarë do të ndodh pas 20 vjetësh. E kuptoj. Prandaj duhet të investojmë shumë për të rinjt dhe për fëmijët. Suela, unë të falenderoj shumë që ishe me sot me mua në një gotë roze dhe sole këtu atë ëmbëlsinë. Të falenderoj për gjithë surprizat, jo të them që ma lëvizë e zemrën bendi. Më sole atë ëmbëlsinë e Korçës, unë do të doja të të kisha më shpesh në studion në një gotë roze, pasi ajo që ti për cjell, është mirësi, busqeshje, ëmbëlsi, keja të fjallën e bukur, fjallën e mënqur, ato që na nevojiten të gjithve në ditët e sotme. Faleminderit që ishe me mua në një gotë roze. Ti jam shumë e njohur për gjithë fjalët e mira, jam shumë pak se sa thua, po ti më përkëdhel dhe me kënaqësi do vije edhe herë tjetër. Është kënaqësi të jemi sërish të bashkë për folur për gjithçka që ti sjell, si në jetën profesionale, po ashtu dhe ato udhëtimet e tua që i ke aq për zemër me gjithë bashkëshortin tënd. Faleminderit. Faleminderit shumë. Kjo ishte një gotë roze të nderuar teleshikues, do të rishihemi përsëri çdo pasdite nga e hëna në të premte në MC në televizion. Ju e dini gjithmonë ju kam zemër, kalofshi bukur. Një gotë roze. Të pim një gotë roze. Një gotë roze. Një gotë roze. Dy gotë roze. Një gotë roze. Një gotë roze.
Një gotë roze. Një gotë roze. Një gotë roze. Një gotë roze. Një gotë roze. Një gotë roze. Një gotë roze. Një gotë roze. Një gotë roze. Një gotë roze. Një gotë roze. Një gotë roze. Një gotë roze. Një gotë roze. Një gotë roze. Një gotë roze. Një gotë roze. Një gotë roze. Një gotë roze. Një gotë roze. Një gotë roze. Me një gotë roze. Me një gotë roze. Me Roza Merati. Ești verde.